vizit fundjave në studion e piktorit Gëzim Qoshku. Historia e gardianit që donte të kalonte kufijt e pasionit, duke qenë një piktor i diplomuar në të 40-at e tij. Frymëzuese apo jo, artisti e ngacmon njerëzorja, thjeshtësia, peizazhi, emocione që shpërthejnë në ngjyra, teknika të ndryshme punimesh, spatula e vogël, bëra vaj dhe akrilik, penela me kokën gjysmë ngritur. Dhe çfarë të pëlqen më shumë? Aroma. Ajo aroma e pathar e bojës mbi telajo. Përpara se të ndalemi tek disa nga pikturat që shohim, mënyrën se si ti punon, sa kohë të merr një pikturë, materialet që përdor, është një histori që fshihet mbrapa suksesit që ti ndan dhe gëzon sot me miqtë dhe marrëdhënësit. Është historia e një studenti që nisi pak më vonë se ç'duhet, por ti je edhe inspirim për ne dashur pa dashur. Sepse na tregon atë që nëse vërtet e duam diçka, nuk ka rëndësi mosha apo koha kur e realizojmë. Rëndësi ka që ne arrim të marrim ato çfarë duam. Ndaj me ne pak të historinë tënde të studentit 40 vjeçar në bankat e Akademisë Arteve. Po ta ndaja në këtë formë që ju po më thoni, jeta e bukur e imja ajo ka qenë mosha 40-45 vjeç, i cili unë pata fatin bëj fakultetin e arteve, më tepër e bëra që të marr atë titullin akademik, sepse piktura është ndjesi shpirtërore dhe nuk ka lidhje fare me akademin, e bën se bën akademin, ka pas piktor që sot janë në rangun botëror shumë të famshëm edhe s'kan pas akademi fare, por arti tyre ka shkëlqyre, kështu që unë e bëra për formim akademik se më duheshe për të plotësu shpirtin tim të ëndrës hershme, ka hershme timen, dhe e bëra dhe nuk e rikthej dot më atë periudhë. Ajo ka qenë periudha më e bukur e jetës time. Me thëmë drejtën, më e bukur e jetës time. Si ishin ato reagimet me studentët e tjerë, po dhe nga profesorët, ai pasioni që të qonë të letë në ato bisedat që kumëshini në për koridoret e akademisë, si i kujtonë? Ajo periudhë ka qenë një paradoks shumë i bukur shpirtëror për mua, sepse me studentët unë isha në rolin e prindit dhe ose të pedagogut, nërsa me pedagogut isha në rolin e kolegve. Kolegut apo nxënësit. Po, pikërisht, kështu dukesh edhe paraqitja dhe mosha që kisha 40 vjeç, por ja vleti që unë e bëra këtë, eksperiencë jashtëzakonisht e bukur. Paradoksi tjetër ishte sepse paradite isha në të bukur në shpirtërore, mbazite isha diku në një errësirë që jo gjithkusht. Në profesion të jetë tjetër çka mësim apo jo. Pikërisht. Arti im është shpirtëror. Baza është shpirtërore. Por që nuk i ka fillimet në këto mosh. Jo. Datojmë shumë më herët. Jo, ka jo, lindur jo. Me ty le ta quajmë kështu? Kur ndau Perëndia shpirtin tim, më dha shpirtin e artistit. Më dha më shumë se ç'duhet, se jo çdo kënd Perëndia e bën artist. Në shpirt dhe në mendje. Mu ma dha këtë mundësi dhe fal Zotit, un jam ky që jam sot. Dhe këtë dhunë ti të falur, si e shpreh ti nëpërmjet artit tënd? Çfarë shpreh Gëzimi nëpër pikturat e veta? Sepse ne e shohim shumë natyrë, të frymëzon duke jetë në fshat, të frymëzon ndoshta ajo e përditshmja, një grua që rinë mendushëm, një portret fëmije. Jo, artistin e ngacmon gjithçka që ngacmon trurin e artistit. Çdo njeri duhet të jetë kuadrat. E thën kjo në aspektin e profilit të tij, në aspektin e shpirtit të tij. Një piktor duhet të jetë kuadrat dhe në kuadraturën e tij piktori fut brenda gjithçka. Pamjet e natyrës, të fshatit, të qytetit, të maleve, të ujrave, të detave, të gjitha çfarë shef syri janë të bukura për një piktor dhe pse mos i ketë në telajën e tij, sepse e them më shkoqur, piktori është një vëzhgus i kohës. Sepse brenda në pikturë ka kohën, ka freskinë e kohës, ka historinë, ka gjithçka brenda një telajo, ka shpirtin e artistit. Pra unë i shërbej kësaj kohe që jam këtu, dhe pse mos marr freskinë e natyrës
ta hedh në telajë. Ekspozita e fundit e piktorit u zhvillua në qytetin e tij të lindjes dhe brenda studios qëndrojnë të varura disa nga veprat e paraqitura. Le të bëjmë dashur pa dashur një rrugëtim artistik mes galerisë sonda të vogël kur frymon padyshim shumë art. Jemi pozicionuar në një vend tjetër brenda galerisë ku sigurisht ke nisur të punosh diçka. Doja të ngacmoja pak tek ngjyrat që të flinë më shumë në shpirt. Artistit ngjyra e freskët i flet më shumë në shpirt. Ngjyrat grish. Pa dyshim, në studio hidhen edhe natyrat të qeta që e ngacmojnë artistin, po dhe e qetsojnë artistin, sepse vetë natyra qetë qetson lollesh diku në natyrë dhe kthehesh në studio. Një studio që deri diku duket mjaftueshëm e rregullt, kam përshtypjen gëzim, sepse në rastin se do vjen në një ditë tjetër do gjem rrëmujshëm, që të pëlqen të luash me ngjyrat, shohim bujra vaj dikund, akrilik, me çfarë teknike të pëlqen më shumë të punosh? Aktualisht bojrat e vajit janë më shpirtërore për mua, sepse E nxjerin sigur më të gjallë pikturën bojrat e vajit, apo nuk ka të thotë? E nxjerin më të gjallë, pa diskutim, por unë më shumë preferoj këtë teknikën e spatulës, e cila ka ato shtresat e veta kur e hedh në spatulë dhe nxjerin freski brenda freskis ato spatulat. Kështu që më tepër mundohem, ose më tepër shpirtëroja ime është tek ekspresiviteti i qastit dhe gjurmoj qastin. Në rastin se do të vendosja midis pjesës e natyrës dhe të portretit, je një nga ato artistë që të pëlqen të luash dhe me portretin. Pse kam atë përshtypje nuk që nuk është e që letë të bësh një portret, do të kapë shpirtin e personajit që pikturon, dhe gjithçka duket në sy, dhe sa janë më të letë për të kapur si personajit, disa të tjerë janë më të vështirë. Çfarë të pëlqen të sjellësh në portret? Një artist nuk mund ta ndaj ka të lehtë portretin dhe ka të lehtë peisazhin. Nëse një peisazh e tërheq ngjyra, freskia, dritat, edhe portreti kështu është, e tërheqin plastika e personit, e tërheqë drita që i bie personit në fytyrë. Artistit peisazhin duhet ta bëjnë në atë formë që të flasë vetë peisazhit, të thotë futu brenda në peisazh, në natyrë, po dhe artisti atë portretin duhet ta bëjnë në atë formë që kur ti jesh para një portreti të dukesh sigur po komunikon me portretin. Në këtë formë është e arrira e të dy modeleve dhe të peisazhit dhe të portretit për një artist. Ndërkohë, do rikthehemi sërish në pozicionin ku ishim, sepse dua të ngacmoj pak tek ekspozita më e fundit që ke pasur në qytetin tënd të lindjes. Kështu që në këtë ambient të vogël duket sikur ka mjaftueshëm hapësirë për dy artista. Mund të pozicionohemi të dy aty ku ishim? Ja, ku jemi gzim, kam përshtypjen që këtu ndodhemi mes ngjyrash. Në rastin se do bëndim një përshkrim të vogël, ose thjesht një prekje të vogël të asaj çfarë shohim, kuptojmë që ke derdhur shpirtin këtu brenda. Dhe ju pa arsye je kthyer në qytetin tënd të lindjes, në qytetin e Librazhdit, ku ti ke ardhur dhe me një ekspozitë, le të themi. Ekspozita që unë afrova për publikun e Librazhdit dhe unë sa herë që shkoj për të afruar ekspozita në Librazh, unë dhe atë kënajsin e viteve të hershme të mija që unë aty kam vendlinjën time, aty kam bërë, jam formuar dhe me arsim të mesëm, kam miqt, kam shokët dhe ato më bëjnë që gjithmonë të kem fest. Sa herë që shkoj në Librazh për një ekspozit, unë kam fest. Por këtë rallë nuk kishte këtë mision ekspozita. Në këtë rallë, në Librazh unë pata dërguar freskin e disa krahinave të Malësisë Madhe, ku një pjesë e publikut Librazhdit, nëse nuk kanë mundësi të shkojnë në Malësitë Madhe, të shohin atë bukurinë asaj zone, leta shohin nëpërmjet telajve të mia. Pata si edhe disa peisazhe natyra të Tiranës dhe këto të freskta,
ishin të pranverore, pra unë sola një fest pranverore të festojnë së bashku në qendrën kulturore të Librazhit. Pastaj, unë sa herë që shkoj në qendrën kulturore të Librazhit, kam kënaqësi të hap aktivitete pamore për ndër të artistit më të Librazhit, Sadi Halili. Ndaj lidhen të gjitha, dashur pa dashur, lidhen bukur. Normal që lidhen bukur, por këtë radhë unë kyqe misioni i... Kemi disa nga pikturat e vendosura këtu pjesë të ekspozitës, apo i gjithë e pjesa është? Unë atje që isha me 35 punime, këtu është një pjesë që është e ekspozuar në salonin tim të artit, të që ndrojnë, her pas here i ndrojnë me të tjera, po i kam një kohësisht edhe për tusar, sepse janë të gjitha të freskëta, janë të gjitha të kësaj përve. Dhe kjo është arsyeja që undët e mija nuk po më mashtrojnë, është një ajo aroma tipike. Po është e bojrave dhe e vajrave të... E bojrave dhe e vajrave që unë dje që në momentin që unë u vendosem në galerinë të ndetë vëllë. është aroma terpentinës. Pikërisht, sa ko duhet të qëndrojnë të tila që të arindërin atë procesin e tharjes? Ato faktikisht me këtë teknikë që unë kam përdoru në këto të pejsaje, teknikë spatulo ekspresive, këto hargjojnë pak kohë, sepse janë të njëshura shumë mirë, edhe hargjojnë kohë për të tharë. Dunë, 2-3 muaj dunë. Gjithsesi, nuk të mungon frymëzimi. Kjo është një ekspozit që, si kurse e thamë dhe në fillim të bashkëbisedimit, ti ke dashur të realizosh. Por, kjo nuk të ndalon që të vazhdosh, të punosh çdo ditë të tjera gjëra. Diçka në mendjen tënde për artisti që mund të ndash me ne? Po meresh me diçka tjetër, momentalisht sa të frymëzojnë kjo zjatja e ditës, ky gjelbërimi, ardhja e verës, dashur pa dashur, duket sikur jemi më të lumtur, jemi më bëhemi më emocional. Ngarkohemi me emocione më pozitive. Ardhja e verës e ngroh njeriu, ngroh mendjen, ngroh shpirtin, ngroh gjithçka dhe njeriu artistët është frymëzuese. Njeriu lirohet në aspektin fizik. Por edhe në aspektin mendor. Tash kemi periudhën e plazheve, kemi periudha të tjera të ngrohta me artistët. Ndaj le të themi që presim piktura me det. Po, edhe me det, po pse jo edhe me male, të dalim të shijojmë freskinë e ahut. Arti ushqen shpirtin, por i jep edhe mirësi, e edukon dhe na sjell në formën e duhur në qenia njerëzore. Sot bota është bërë e vështirë. Nuk gjen njerëz të mirë. Të vinë pranë, të të japin një dorë, të të ndihmojnë, të nxjerrin në pa gjërat reale. Kjo është një natyrë reale. Njerëzit tashi janë shformuar dhe më vjen keq për këtë që janë shformuar njerëzit. Nuk shkojnë tek realja, tek originaliteti. As në portrete, as në pejsaje, as edhe në jetën, nuk janë toksorë, nuk janë me këmë në tokë njerëzit tani, fluturojnë. Dhe kjo mua... Mendojnë që arti i shëron, ta mbyllim do shte këtu... Pa diskutim. Këtë bashkëbisedim tonin, ka që të këndë shumë, duke ardhur me një mesazh që kemi më shumë nevojë për pikturë, se sa për armë, kemi më shumë nevojë për ngjyra, se sa për lota, për trishtime. Sa shërojmë artë? Me artë të pasrë dhe rarë që ti përpërmonët? Me artë shëronë gjithë shka. Nëse një artist i busjesh syri kur shef diçka të bukur, nuk i ka busjeshu vetën syri, i ka busjeshu dhe shpirti dhe mendja.